Samsung shënon fitimet më të ulta në 8 vite. Me bëni subscribe ju lutem, Essato. Giganti I teknologjisë Samsung raportoi të martën fitimin e tij më të ulët për sa I përket tremujorit në 8 vjet. Ai pësoi një rënje prej 69 nga tetori në dhjetor në krahasim me të njëjtën kohë të një viti më parë. Konsumatorët blenë më pak pajisje elektronike dhe klientët e kompanisë kursyen përballë një ekonomie të dobët. Edhe çmimet e çipave të memorjes ran vitin e kaluar me përqindje dyshifrore. Fitimi I çipave të Samsung ran në nivelin më të ulët që nga tremujori I parë I vitit 2009 dhe analistët presin që biznesi I çipave të konglomeratit të raportoj një humbje në fillim të vitit 2023. Megjithatë, në vend që të zvogëloj investimet në gjysmë përques, gjë që rivalet e Samsung, SK Hynix dhe Micron Technology thanë se planifikojnë të bëjnë. Prodhuesi më I madh në botë I çipave të memorjes sinjalizoi se nuk do të ngadalësojë shpenzimet. Samsung pritet të zbulojë gjeneratën e re të telefonave inteligjent premium Galaxy së të mërkurën.